Pavarësisht se ekonomika nuk ka dhënë shumë vende pune, të dhënat zyrtare të publikuara tregojnë për një ulje të papunësisë në SBA në masën 8.1% për muajin prill. Të dhënat e Departamentit Amerikan të punës tregojnë se papunësia është pak më e vogël se në muajin mars, ku ishte 8.2%. Ekonomia ka shtuar 115.000 vende pune në muajin prill, që është shtimi më i vogël në 6 muaj. Papunësia ka rënë në mënyrë të qëndrueshme gjatë disa muajve të kaluar, pasi gjatë vitit të kaluar ishte afërsisht 9%. Banka Qendrore e Shteteve të Bashkuar ka indikuar se pret që papunësia të rënojë fuqishëm rritjen ekonomike për një kohë. Analistët thonë se ripërtëritja e ngadalshme dhe ulja e vendeve të punës mund ul shanset e presidentit Barack Obama për zgjedhje. Rivali republikan Mitt Romney është shprehur se Obama nuk e ka marrë rrugën e drejtë për përmirësimin e ekonomisë. Ndërkohë, uljen e përqindjes së papunësisë në SBA e përshëndeti edhe presidenti amerikan Barack Obama, por përmendi shkarazi numrin e ulët të vendeve të reja të punës, duke i kërkuar Kongresit të reagojë lidhur me këtë çështje. Pas publikimit të shifrave dekurajuese që tregojnë krijimin e vetëm 115.000 vendeve të punës në muajin prill, Obama, i cili u shpreh para liçësistëve në Arlington, në jug të Washingtonit, preferoi të insistonte në faktin se përqindja zyrtare e papunësisë e kishte kaluar nga 8.2% në 8.1%. Presidenti demokrat i sulmuar nga kundërshtari i tij republikan, kandidati për presidencialet Mitt Romney, për bilancin ekonomik gjatë muajit nga zgjedhjet presidenciale të 6 nëntorit, theksoi gjithashtu se që prej krizës më të rëndë ekonomike që prej depresionit të viteve 1930 ne kemi krijuar më shumë se 4.2 milion vende pune në 26 muajt e fundit.